Pra, opozita këtë ka ngritën e komisioneve debatin në komisione, debatin në parlament dhe një drejt kushtetuese. Pra, shfarëthot që jemi absolutisht në zbatim të kushtetutës, në zbatim të regulores, atë se çfarë ne kërkojmë. Dhe ndërkohë po të shohësh, jo vetëm aq, po ishte një sensibilizim i medjave më të rëndësishme ndërkombëtare, të cilët krye lajm të saj kishin dhe njerë, atë se çfarë ndodh në parlament dhe mohimin e paligjshëm që i bëhet, po themi, opozitës për ngritjen e këtyre komisioneve. Pra, çfarë thot që ne jemi të angazhuar maksimalisht për ngritjen e këtyre komisioneve, ose në të kundërt nuk do të ketë seanca dhe komisione normale. Është e pa imagjinueshme, është antiligjore që sot zhvillohen komisione, po themi, online. Vetëm ko lufte apo pandemie mund të zhvillosh. Pra, kemi një tjetër shkelje kushtetuese në të cilën absolutisht ne do të dërgojmë gjykatë kushtetuese, e kemi dërguar dhe në SPAK dhe aktorët e kësaj do të marrin përgjegjësi për këtë veprim që ato kryen. Pra, dhe është absolutisht e pa moralshme dhe anormale që të shkosh në një seancë plenare dhe brenda 4 minutash të kalosh, po themi, buxhetin e shtetit në 4 minuta 29 sekonda dhe të kalosh disa amendime ligjesh, pra të kalosh 25 pika në 4 minuta 29 sekonda, vetëm një qeveri si kjo mund ta bëj. Dhe në këto kushte edhe njëherë ne jemi të angazhuar dhe le të ketë fela apo kushdo qoftë ajo që bën amendime të ndryshme, të cilët edhe njëherë janë thjesht shashka në opinion dhe për të penguar funksionimin e pluralizmit dhe të parlamentarizmit në Shqipëri. Pra, jemi absolutisht të gatshëm për të vazhduar edhe më tej se sa sot, deri sa të kthehet, po themi, në binart e funksionimit parlamenti. Pra, do të vazhdojmë me komisione dhe jam absolutisht i bindur që edhe nëse do të aprovojnë në mënyrë të njashme këte amendament Partia Socialiste, nuk do të gjej zgjidhje dhe nuk do të lejojnë nga gjykata kushtetuese.